Përshëndetje, ju se që dini, të hanë fillon shkolla dhe unë jam shumë e lumtur. Këtë vit, hidhëm në klasë të tretë edhe shpresoj që mos të shkoj se klasë të dy që shkoj rëmën nga koronavirusi o detyruam të karantinohemi dhe gjëra. Por unë lumturova shumë se të takoj shoqit e shoqit që më ka munguar shumë dhe zysha. Se çdo vit shkollor, ju e dini ne kemi sa blerje për të bërë, apo jo? Dhe unë, si ju, kam lirë çantën, libra dhe artikuj që më duhen. Pra ndaj dhe unë, kam bërë këtë video se do t'ju tregoj çfarë kam marrë unë në çantën time këtë vit. Kjo çanta që kam zgjedhur unë për këtë vit, kërkova në internet dhe me këtë rast të dashuri, se ka xhiza, këtë llamën, këtë skuterin, i ka gjitha. Kjo do thoni pse kam dy çanta në një? Sepse këtu mbaj bukën, se dhe është e rëndësishme që të ushqejmë me shëndetshëm, kurse këtu kanë librat. Atëre, filloj me çantën e madhe, e hapim. Këtu kemi gjithë librat e klasës 3, qytetarinë, ditorinë e natyrës, ditorinë e natyrës letër e pune, gjuhën shqipe, matematikën fletër e pune, anglishtën, anglishtën fletër e pune, frëngjishtën, frëngjishtën fletër e pune. E preferuara ime, e dini ju se kush është? Anglishtja. Më pëlqen anglishtja, se ka shumë kukla brenda, shumë ngjyra, gjithashtu, vjen me një disk, ai disku ka muzikë, lojra, filma, që nëna bën ta mësojmë lehtë anglishtën. Këtu kanë fletoret, në zysha, ne i do gjithë në fletor të mbështjelora me të bardë. Që që ajo mami që lodhët e që më duke i mbështjel këtë fletoret. Këtu kanë kulitën e ngjyrave. Këto janë gjithë ngjyrat, me të cilat të bëj vizatime shumë të bukna. Këtu është kulita tjetër. Që kemi një prese, një ngjitë, një kompas, një korektor, një stereolab spagon, një ngjitë, edhe një gom. Të gjepi tjetër, kam një stilolap sa gom, stilolap së kuq, stilolap së normal me gom, laps. E dhe një gërshër. Tjetër, kam lapsat me ngjyra, gjdo dhe ngjyra ka këtu brënda. Edhe të gjitha këto, do më ndihmoj mua, që të mësoj shumë në klasë të tretë. Çanta ime është gati. Tani pres që më tregoni juve si e ka një bërë juve çantën.